Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Shqip, në Detare Televizion, në episodin Jeta Ime. Sot është jeta e Ali Mersinit, i cili flet nga Franca. Mirë se erdhët në Shqip, Ali. Mirë se gjeta, zonja Gjunga, i falemderit për mundësinë dhe për... A të flamurin aty e mban gjithmonë, apo vetëm kur ke kështu në një dalje, në një dalje në emisiona, në një takim në Skype me miq, si e ke flamurin mban? Po, a kemi gjë më të bukur se ky flamur në shqiptar për prezantuar? E drejtës, nuk kemi gjë më të bukur se ai flamur. Dhe asgjë më të bukur se Shqipja që ka këtë emër emisioni im. Ju jeni, po, ju jeni ku, në çfarë qyteti në Francë? Unë kam rreth 6 vite që jetoj në qytetin e Reimsit në Francë. Në si fillim kam qenë, po, në Reims. Prej 2017, në shtator 2017 kam marrë këtu për herë të parë. Keni ikur do më nga Shqipëria ja. Në 2017 për herë të parë? Jo, për herë të parë është, do thoja se është, më fali për mungesën e modestis, po do thoja që jeta ime ka qenë paka shumë si legjende e Odiseut. Rreth 24 herë kam kaluar si refugjat nga Mali për shkuar në Greqi. 24 herë? Edhe 24 herë. Duke nisur nga mosha 14 vjeçare deri në moshën 26 vjeçare. Po si ka mundësi? E kaloi malin nuk arrije? Se gjejeti asnjëri takën tënde? Jo, është. Përfundimisht kam qenë në Itaka, po jo si refugjat, në periudhën që u liberalizuan vizat dhe kisha mundësi të shkoja. Kam shkuar aty. Në Ithaki, që i thon grekët, është në atë kompleksin e ishujve të mesologjisë, të Kefalonjas. Ali, nga cili, nga jeni në Shqipëri? Nga Shqipëri? Shqipëri? Unë jam miksim Lonjato të Pelens, në Labëria. Labëria? Dy... Ku keni lindur? Po, në zonë Lëbëri. Unë kam lindur dhe amritur në zonë e Lungjërisë, jo kasë. O, sa bukur. Atje do shkoj tani unë në një emision. Ke lënë shtëpia atje, apo? Aty kam vetëm shpinë, ku jam lindur dhe armëritur, shpinë e prindrëve dhe aktualisht jeton vetëm i matë sepse i me më kanë ndruar jetë diku në 2017, në prillë 2017. Ishe në Shqipëri kur ndroi jetë nëna, apo ishe në Francë? Jo, ky është... Nuk e përkryzova parësye jetën time si Ultimet e Odiseut, sepse Një nga momente më të vështira e më trishta atje së time ka qenë humbja e nënës, sepse ndodhesha në emigrimat. Dhe ishe pa dokumente që të mund të kthehesha? Jo, si shte ajo çështja, çështë më e sikletshme që vërtet më therri në shpirti ishte arsyeja sepse e kisha lënë datën 19 të kthehesha në Shqipëri, familjarisht, sepse dija që gjendja e saj nuk ishte e mirë. Dhe problemi ndodhi në datën 16, 3 ditë para se unë të kthehesha në Shqipëri. Familja ime e çuan për një ndërhyrje kirurgjikale dhe ndroi jetën në operacion. Nga sa vuan ta? A kishte një komplikacion në aparatin tretës edhe në organin e mëqisë. Kam përshtypjen. Në tëmth mësat. Në tëmth. Një shoqë u operua dje nga tëmthi edhe sot doli nga spitali. Shkola. Faleminderit. Shkola. Ndërkohë nëna jote i vajti me vonesë, domethënë në atë zonë që ju jetoni ka probleme me qendra shëndetësore. Ç'a ndodh atje? Po, për sa i përket situatës të kujdesit shëndetësore, social në vëndin tonë ju jeni më mirë të informuar se ne, të një akutin. Jo, unë jam e informuar, po unë për shëmbull vi, kam fitur në spital mërëm, sot po flasë me ty dhe mërëm kam fitur në spital, edhe unë vetu qudita shumë, nga si ka mundësi që spitali i Tiranës të ishte në ato kushte, nuk më ka ndodhur, të shikoj as jashtë, spitali private, në atë, nuk e dje, që kishte atë ndryshim kolosal. Por në base ka ndryshuar vetë në Tirana, në base të këti, në base nuk ka një qendër shëndetësore ose një mundësi rrugë për të dëgjuar sa më shpejt në Gjirokastër. Nuk di çfarë. Shiko, aty është qendra shëndetësore.
Dhe në spitalin rajonal me Nishan të Gjirokastës është bërë investime dhe edhe përmirësimi i nivellit të shërbimit, dhe shumë problemi qëndrojnë ekipi mjekësor. Sepse ju e shifni që mjekët dhe mjekët veçandi po largojnë me shumicë të përdit. Ja, pra, është shumë e çuditshme, jeta ndonjëherë shumë e çuditshme, të sjell përballë një njerëz që i ka ikur nëna nga kjo sëmundje dhe ti ke përballë një grua që ka shoqëruar mbrëmburin ndërsa është operuar. Dhe un kam parë mbrëm një ekip mjekësor që nuk është puna që shërbenin burit tim, sepse ishin gjithë dhomat, ishin 7 salla ku operoi, ishin pafund mjek, infermier, sanitare, sot në mëngjes, domethënë kam par diçka që un nuk e di që ekziston, un jetoj në Tiranë dhe s'e di. Ndërkohë ka një problem, ne të gjithë themi ikën. Aty janë, unë i pashën që së u të dje. Mbase në rethe ka ndodhur një dorëzim, njerëzit janë dorëzuar dhe kanë ikur, po tani më falë të ta them, kur ti ikën e lë shtëpinë e prindërve, e lë nënën, e lë babain, për jetën tënde, për familjen tënde, atëherë mund t'ja kërkosh mjekut mos ti kërri aty? Jo, absolutisht. Do me thënë, do duhet t'ja kërkojmë vetës këtë gjë. Do duhet t'ja kërkojmë vetës, sepse ne kërkojmë llogari. Unë kam parë 10 njerëz në shërbim dhe jam manitur dhe këtë kam menduar, si ka mundësi me rrugat e tyre nuk janë të vogla, që ata ta gdhin aty, ata e gdhinin. Jo për mua që më njohin, për njerëz pa fund. As e diskutoj fare që puna e mjekve dhe doktorve është një nga... Mendoj se duhet vënë para për praj kosa shëndeti në listën e jetës njeriu të shqipari. Dhe për nga sakrifica dhe heroizmi që bëjnë ata njerëz, duhen trajtojnë në mënyrë absolute, në mënyrë më të mirë të mundshme. Çështja është që unë flas gjithmonë për atë zonë nga vi. Edhe për atë lloj situate që shkrijuar aty. Normale që në kryeqendrën e Shqipërisë në Tiranë, as bëhet fjalë që është mëse normale kjo që jetë ajka e mjekve dhe kirurgëve më të mirë, po që është jashtë se në një spital privat, aty ndroj jetë në najimin në Tiranë. Në spital privat në Tiranë ndroj jetë? Po. Dhe me ekstrem, ja, unë nuk jam mjek, as nuk kem një orin i malë. Më falë, të kërkojnë ndjesë që të pyesë, të cilin spital? Nuk e di, emrin, sepse nuk kam qenë aty. Okej, unë po flasë, unë nuk po flasë për spitalin privat, unë po flasë për spitalin shtetëror. Unë kam qenë spitalin shtetëror, mbra. Okej, a se vë ndyshim? A se vë ndyshim? Nuk ti të themë në që jenë spital privat. Po... Fakti që vërtet më habiti, ishte mënyra se si organizoj dhe pregatiti gjithë shka mjeku kirurg dhe e ka futur në stat operacionit i ku në orë 10 mbrëmjes, që ajo gjithë ditë kishte uftuar. E këpëton? Njeri lodhën moshë saj, e smurë, mbi peshë, e me gjithë problemet tila, e ardhur nga i rrugë e lodhëve, e dërmuar dhe të që në stat operacionit, kjo më dukë pak si e tepërt për... Ngushëllime për nënën tuaj. Jo, qëndrova gjatë, sepse janë disa gjëra që ne duhet t'ja themi edhe vetes në njerë. Sepse, më beso, unë jam realisht pa gjumë sot, e kam këdirë mbrëm duke par nga dritarja, shikoja në për dritarja infermierë, të rivonë, që shërbenin në kokat e njerëzve, dhe thosha, mua vetë më vinë dhe infermierë dhe thoshte, do vishë ti po ka problema, po të vi prapë. Dhe realisht unë mendoja, a duhet t'i jap lek, se po më shërben të shumë, ndjesha shumë keqë, mendoja që duhet t'i jepja lek, sepse ajo ishte shumë e lodhur, dhe ndërko, gjitha i ambjend, gjitha jo, më bënd të ndjej shumë vulgare dhe banale lekët. Unë e di që ajo ka nevoj për ato para, po jo të dhëna në atë mënyrë prej me e, këshu që nuk di, mirë njojnë e madhe për ata njerës që kam parë dje, për mënyrën se si jetojnë këta njerës në shërbim. Unë nuk do di të shpre kur. Edhe nga nga tjetër, problemin tonë me faktin që e kemi lënë këtë vënd. Unë po flasë për shumë njerës që kanë ikur, nuk ti nuk e i vetëmi, janë shumë mira. Ata që më ndjekin mua janë shumë. Mjerisht shumë.
dhe pastaj shkruan në Facebook edhe na tregojnë neve që sa vuajmë këtu. Po, po ne vuajmë, po kjo është investim. Si, si investim sa për, jo, nuk, ne që jemi këtu, investojmë për, kemi edhur themelet e një jetë që s'duham ta lëm. Dhe nuk është e vërtet që nuk është e vështirë, edhe këtu dhe andej. Por, kjo është një investim. Një investim, të rishë në shpinë të ndë, po, investim. Të jetosh është, në fund fundit është, si të marrësh pjesë në një, një kompeticion të madhë, në një kompeticion global, normal e ka vështirësi. Disa jo dalin, disa jo. Ke fëmi? Po, pa tjetër. Ke fëmi? Kam, në vizotit, kam një djalë rrëth 14 vjeqë edhe një vajzë rrëth 7 vjeqë. Ah, të rojnë. Ata, ju pëlqen lungjëria? Në cilin fshat e lungjërisë fiksje? Në, në fshatin Kajan. Si, më fal? Fshatin Kajan, Kajan. Kajan? Po. Ah, okej, okay. Kam qënë, po jo, jo kudo, më nuk e di këtë fshat, po do, me siguri do kaloj tani. Në, në, do shkoj një... është shati fundit, shati fundit nga Anaveri Ora e zonës lungjërisë. Rruga është? Është bërë rruga? Rruga është, është asfaltuar dhe... Si fshatë është edhe pse unë si jam, vërgjim në i fshatë. Po, ndje i vetë me fatë që jam në monitor aty, sepse ka ujtë bolëshën dhe shumë mirë, ka klin të shkrytyrë, edhe ben frutore dhe agrume të bërë në atë vëndë, nuk më ka shihuar si në atë vëndë vëndë tjetë. Me ndonë do njerë babaj për të bërë agroturizm, apo është vetëm edhe ka të vështirë? Babaj është i shtyrë, është i shtyrë në moshë dhe nuk është marë kurë me atë loj pune. Së shmarë, e kuptaj. Së shmarë kurë me atë loj pune, ka qenë traditajnë familjare, ka qenë gjithë kohës, ne kemë qenë në fermer, në blektor. Blektor. Dhe, e po, kemë pa të fermën tonë prej, prej nga di 30 vitesh, në atë, bile momentin që mora vendimi, largove që në 2015 nga, nga Shqipëria. Jam larguar nga Tirana, nga Mali Dajti. Aty e kam patë fermë në fundit. A ke pasur një fermë në Dajt? Në Dajt. Në Qafë Prisk, në kraun e djathë të shkonë në Qafë Prisk. Në qafë sa ju bje rruga, ndenjër është 32 km duke shkuar në fshatin Selë. A ti ke pasur fermë? Kam patë fermë, kam patë shpi, kam patur gjithë shka për 3 vite, nga 2012 dhe në 2015. Më të regon do të që ndodhe në 2015 që i letë gjitha dhe ike? Shiko, arriti një pikë që e pashë nuk, nuk este më, ishte, ishte problem për për shqitjen e produkteve. Kishe shumë problem për djetur njërës që i blen. Mirë janë punë. A, nuk të vidi njeri të punonte? Jo, jo, absolutisht. Më falë për, për ndoshta diskriminim në një farë mënyrë, apo, apo në vlerësimin, po me të vërtet kam gjetur një, një situatë që çdo gjë imagjinoja, se normalisht që jeta dhe puna kanë vështirësi, po të, të më qalon të puna dhe të ishte ekstremisht e vështirë për gjetur, për gjetur punëtor në një zonë kaq varfër. Ku ishin shumë të rralla opsionet e tjera të punësimit, kjo, kjo më dukë vërtet jo e piqme, po nga njerë dhe pabesushme. Me gjitha të jeta ka të supresor nga njerë dhe përpiqme. Në fakt, po qëfar bënin ata? Iknin, nuk vinin të punonin këtyu dhe iknin? Ku venin? Apo rinin kafe? Po, mashtronin. Të thoshin po, do vinin. Nuk do s'vinin. Vinin një orë, dy iknin. Vinë thoshin, jo, s'ka marrë për të punë. Tani, zyrë për të punuar në, në kompjuter nuk kam, mi thë, kjo të janë kushe të punës, dhe ti e di. Pinë kafe, më, më kishtë në vetë, personi që kishë dyqani dhe lokalin e fshatit, ja, më i pasur i prej këtyre i shikonë të tu, më ka 200.000 lekë vjetra bosh në, në lista, dhe askur së pranë në linë e punë. Më thëna i kishte 200.000 lek borç, po i bënd të 200.000 lek. Po, më i, pa, më, më i pasuri. Me rëmën sa ishin borçat. Po, mirë, ma, po, kështë i kishte borçat, nuk i tunë të do, të thoshte mjep lekët, shko për unë mjep lekët? Po, pse, pak herë kishte tunë dur, që? Ku që në rëndëshim, në momentin ku njeri nuk ka moralitet dhe dignitet në jetë në ti, atëre, atëre bën pak me djallin dhe shion më shumë që të hajnë bukën e gojës me, me shari dhe ofendime, jo,
Jo me djesë në bëllë. E ti që ka ndodhë një gjithë përshon Shqipëri që me ndojë herë pasere, që jo vetëm njerëzit që kanë lekë borgjë në kafe, por edhe ata që bëjnë si pasanik të mdhenjë, i kanë borgjë në banka. Nuk punojnë, gënjenjë, mashtrojnë. Dhe në këtu mashtrimi këto 30 vjetë është bërë normalitet. Dhe, institucion. Institucion i mashtrimit. Ku punon? Punojnë në institucion në mashtrimit. Qa je drejtor? Qa sekretar, je punëtor? Qa je sekretar? Sekretar i krye mashtrusit. Kjo është fatkesia. Kjo është një fatkesi që ka përzë njerës. Sepse unë nuk, në fillim nuk e kuptova, por tani po të ndjek dhe kjo është arsye pse ti ike. Ti ngele pa punëtor. Vetë nuk arrije dot të bëjë gjithë punë. Absolutisht është gati pa mundur aty në diku në 2013-2014 që më doli emri dhe filloja të njëhesha në atë zonë. Fillon, bileu kam përgatitur Mishelli. Besoj se dini që do thotë Mishelli, sepse i ndoj që në reportaj një kishit për në Malin e Qajupit, që kam patë dhe unë atje ferë në Malin e Qajupit. Në Qajup? Po në Qajup, tek Plum Koko, a shkuat atje për një reportaj. Po, të Plum Bisha. Po. Plumin e kam patur ortak në... Po ha, më tregoj, se Plumbi qëndroj dhe ti ike nga Qajupi, më tregoj në pak. Jo, unë kisha vite që e kisha ndërprer kontratën me kulotat e Qajupit edhe me atë vënd bekuar ati. Po qështja ishte këtu, fillova të ngrija të fermë dhe ngrita të fermë atje, me mendimi që këtu jam afër metropolit. Shqiptar, normalisht që duhet që merë me thjesht për trekuar produktet edhe për ta zgjeruar si punë. Tënë sepse në jugë në atë periudit, kur i kemi patu në fermë në baktive, ka qenë shumë e vështirë për gjetur kulota edhe teritorë. Sepse ishin gjithë që mereshin në të punë. Nërsa tani kam betur vetë Plumbi edhe disa tjetë. E ti kam qënë të Plumbi, një gëzimi matë që pasha të vënd të bekuar. Po, dhe unë kam qënë këta vitë, kam qënë një janë. Shkove këshu për ta shijuar. Po në fermën që shite ti, e shite apo e le, qa bërë me? Jo, ferma është aty. është aty akoma? E pa funksion. është aty akoma. Po, më falë, kishte bakti, kush i ka tani? Bakti një pjesë, e shite aty kujt, një pjesë tjetër, e lash një bariu nga një fshat nga Shëngjeri. Si a bërë e kur undave? Qandej. Si a bërë e kur undave? Si. Si undave nga to, si a bërën? Po, ajo që vërtet më trishtoj shumë ishte fakti që lash miku në besnik timi, lash qenin tim, e lash ati... E ka aji? Ati... Jo që një ka ngorë të shumë, ka rrët një vjetë ka ngorë. Oh, sa gjina... Dhe ishte një qenë vërtet që më befasoj për lojnë e racës edhe për konstruktin trupor, ishte qenë i marë në Kosovë. Qenësharë, apo jo? Qenësharë i thonë ata, po e faktisht me erdi njerë për gjyëti një piktor, nuk të gjyët emri tani, se bëra qapiset me të dhe më tha dhe emri. Kishte studuar në Itali për piktur. Edhe vjen i dit për gja. Në aty me i foristrat dhe kishte dhe qende gjaut. Më thot ta të parkoj këtu para fermës, më kënë poj dhe shumë, dhe nëse dhe. Edhe rrët dy orë më pas si që këthejet këj me qenë dhe gja, ka qenë bitë nëzët ati të gjithë verën. Edhe këj qenë imi të gjoj edhe vjenë aty të makinë ati, ata aqë të merruar nga isa fluon edhe po lenin e po. Më thotë këj, këj këj qenë, të qenë, i themë që e ka marë në Kosovë, edhe i themë kje qenëshari. Më thotë a i këj është qenë i ratës më losë dhe. Pa, pa, e di për qëfar qeni bëhet fjallë, wow. Po, wow. Edhe i thashun, po jo edhe se e ka marrë në
në pejdhësh edhe kështu që një miku tim e ka marrë nga sharri, pavarësisht më tha mua se racën e pastër të tyre që në me kanë mbajtur ata, thot, dhe ata e kanë edhe sot. Po original, tha, që në kotë lashësista, ky është juajtur që një mëllës. Ja dhe më shpjegoj dhe për... Ishte i madh kur e le? Ishte i madh kur ike? Rëth në dhjetë, po ishte rëth 4 vite dhe rëth 100 kile pesh. Wow, 100 kile pesh, pas ka peshuar shumë për 4 vite që kishte. Po ishte... Ishte... Këtë ka fsherat. Kur ike, e takove po ike fshehura, zis, ata s'të lën, ata janë? Jo, qënd janë, kanë një... Kuptojnë. Ka një instikt genetik dhe një janë parë vetë se ullërinte. Ullërinte? Një janë parë se ullërinte, po vetë më ullërinte. A je kupton të që ti dojë i kjo dojë lije të mërë? Po, pa tjetër, pa tjetër. Pastaj a i të treguan më pas që a i nuk jeton më edhe... Po, treguaj po, treguaj. Pas ke lën pas punën, familjen, mikun e ngusht, pas ke lën shumë pas. Gjishka... Mitë, dëshamirët, njëzën me cilët u linda dhe u rita lesë dhe motërë ati kam aty gjithka. Imagino të lësh një të jetuar 35 vite, të lësh mrapa dhe të ikësh diku në një si përmarje që as kush nuk ka as garancin dhe as sigurin se si dhe shkoj. Si po të shkojnë të ndërka? Platit madhë i zotë gjithë shka e kam ndërtuar me pun. Ajo parola shablon me munde me sakrific nuk vlem për mua se puna është pun. Ske pëse i thua munde sakrific, në që fëse punon, është pun, dhjet. Qfar pun e bënë atë? Unë këtu kam punuar rrëthë 2 vite si mirëmbajtës këndesh gjelbra, këto këndes sportive të shkollave, fushat e futbolit, të golfit në bare, këshu jemi marrë me krasitje në barrave të luleve të peve dekorative dhe të gjithë. Pastaj kam punuar rrëthë një vite gjysëm në riparimin e mirëmbajtje në objekteve të nëzitëve qanë, si që janë muzet, kishat, gjukatën kishim në rekonstruksion para dhe të tre muajsh, me dekoracionet e këtyre objekteve që janë tërtuar kryesisht me gu. Me ndonë në njerë, Ali, kur je duke punuar aty dhe di që pun, po bën një pun, e cila në fund paguhet, ti merë pagesën, si e keni ju dyre në muaj, njerë në muaj aty, e me ndonë në njerë që të mungon puna që bëhen Shqipëri dhe po të kështë prit dhe pak mba se do e të se, ose qa bërë gabim që të mos t'i kej, me ndonë këtë gjëra, apo s'me ndonë fare, thua që tani ajo mbyll dhe i aty. Jo, me atë të shkuarën e të stime dhe ato qas kam bërë mirë, është mëse normali që bëjna një shpeshe refleksion dhe i rikëthejme i mendoj e shupo. Me atë pengun që pse, nuk merem se pse ajo që ka ndodhë dhe nuk shbet më. Po, du duja vërtet shumë që të kthehesha dhe njërë në vëndin time të arinisja nga e para punën që kam trashguar nga familia ime dhe atë punë cilën në një më njëse gjithë. Asar, nuk di ta shpegoj dhe unë, në njerë më marin këshu për optimiste, ose në njerë më thonë t'i bëm propagandën e qeveris, nuk e di pse është fiksuar kjo histori, unë këtu punoj me lektemija. Po është aksioma, jo? Jo, me taksat e, dhe më thonë, paguajmë taksat e popullit, në thëtë këtë popullit, unë jam realisht me lektemija në këtë që bëj, rritë gjoj njerëzit, ja përshë në thotë, unë jam pa gjumë, kam fitë në spital, dhe rritë gjojet në tënde. As kush nuk për paguan mua të bëj këtë gjithë, po e kanë zakon njërës dhe që të shajnë. E shmëshaj sepse unë kam një optimizm të brëndshëm të marrë, mase kur njërës dhe në thonë duat të këthehem, dhe unë jam gati të thëmë, po këtheu, po provoje, edhe pse nuk mund të marrë përgjajsi, ku e di unë si të shkoj jetë aty. Unë e shofë me njëra jetë në tënde në lëngjëri, po mera kam, thema, a do jetë e letë për fmitët tu, që po bëj një shkollë. Besoj fort, që sa më shumë njërës të këthejnë, sa më pak njërës të ikin, ne doja dalim, vetëm bashkë mund doja dalim. Po, pikërisht,
kjo është, është qëtësi suksesit është, është bashkëpunimi edhe, edhe zhvillimi një punë, një aktiviteti, apo kjo dhe një shteti, kur të gjithë punojnë në, në, në kaun e dur dhe, dhe pa dhe pa prapaskena, po janë sinqert në atë që bëjnë dhe që vetëm me, me misionin dhe, dhe dëshirën për bërë diçka mirë për vendin, po çështja është ne ne që i përkasim kësaj pjesë të emigracionit tani kemi mbetur midis dy lumeve dhe nuk dim se si të vendosim për të ardhmen tonë apo të fëmijëve tanë, sepse okay, për mua nuk ka asnjë lloj problemi të janë të arrinis nga e para për aq kohë sa ja kam rinisur shumë herë një dëntime nga e para. Mirë, po çështja është se nëse dhe kur fëmijët e mi do bën major, atëherë do më pyesin, do më thonë në qoftë se gjëra nuk do shkojnë ashtu si. Do më thonë po pse na solla këtu, çfarë arsye? Dhe kjo është mendoj dilema që shumë e kanë. Shumë bashkëkomas të mi e kanë dhe e vojnë. Se e shohë për ditë kur kontaktojmë me ta, kur ulejmë pimi kafe, kur flasim. I shohë që janë stresuar dhe të, të mërzitur na, na ritmi jetës, sepse tu koncepti për jetën nuk është ai që ne kemi në Shqipëri. Ne, ne, ne duham që edhe pas ditët e lëndshme të ulejmë me i shok, me i mik, të pimi kafe, flasim, bisedojmë. Ndërsa këtu njerëzit janë distancuar, janë më individualist, më të mbyllur, më... Sepse këtë lloj koncepti kam për jetën, sërse është për, për fajt tyre, apo se ka zgjedhur model në keq. Po... Shumë prej nesh që kanë arë në i moshë majore, në, në mes moshe, 20 vjeqara, po kështu nuk ka rinë ta, ta, ta pranojnë si, si mënyrë normale të jetuar, i kështu dhe i shohë që ata e vojnë të merë si shumë të. E marrë me mëndë. E marrë me mëndë. Ndërko, qëfar të nga të smoj që dohet prisim e mua? Dohet të tregoj jetën, të mërzitit diçka, kishe dëshirë të... Se dohet të flisje në Shqipë? Në duke parë se... pa dashur të... të bëjë elogje për emisionin tuaj, sepse diçka që... diçka që... trektohet, s'ka nevojë për reklam. Mendova se është e vetëmja, e vetëma vërtet dritar, ashtu si kini vëndemni, që, që uajë mundësin gjithë dhe aqë më tepër në të larguar dhe prej ati vëndi. Që të flasim nga të themi një episod të jetës tonë, apo një, një, një kritik të adresuar për diçka që nuk shkon mirë. Po, me knesi. Para rreth një javë isha në Paris për rinovimin e dokumentave të fëmijëve të mi, pasaportave, në ambasadën shqiptare. Dhe vërtet që u surprizova, për, keq me gjendjen dhe trajtimin e, administratës që punon në të ambasadë. Për bashkëpatriot të mi që shkonin për të pajtës me dokumenta, apo me gjera tila. Dhe kushtet e me ekstremja, ishte një grua shtatzan që zbesoj se të më shlyrë në, në kujtesa në një. Që pasi kishë bërë aplikacionin, kishte aplikuar për pasaport. Mirë, por në sistem aty në momentin që shkoj për bërë ato procedurat. Punojnë se aty i thot që juve ka marruar dhe kartë identitetit, kështu që pasaportën pa kartë identitetit nuk mund të apërni, duhet të apërni dhe kartë identitetit. Ok, i tha, jo, jam se dakord. Paguaj faturën e tashu, po jo, fatura nuk paguaj tu, duhet të kthesh prapë mundin tënë, në qyteti ku jeton. Qyteti ishte 600 km nga Parisi. Duhet të ktheni për sëri aty, të bëni aplikacion në Ilbenia, dhe të riktheni këtu me faturën e paguare me gjithë, për të rifiluar procedurat. Dhe kështë dërë dhe aty në dërë të ambasantës edhe po gjanë si fëmi. Grua e shtatzan, po qante? Grua e shtatzan, gati 6 muaj shtatzan. Dhe e shoqërova me një
me një shokun tim që isha shkuar me makinë me të Paris, e morëm e quam në post, me një mje një mënyra jetë mundësi të apaguanim edhe faturën e kartësit në të identitetit edhe u rikthy aty për të bërë aplikimin edhe për pasaport tashmë edhe për kartë identitetit. Po sepse i thonë, duhet të kthehej 600 km, të rinte aty rreth 2 java po 3 java, se varet kur ta lën takimin ata të Ilbenias për shkuar dhe të bësh procedurat. Do me thënë, të pa ndjeshëm në ambasadë në Paris? Pa, absolutisht një trajtim, nuk e di, nuk di fjallë të them. Në kuptimin që nuk e kuptoje se pse në fundit gjithë ajo lloj si ta them nënvlerësimi apo pse në fundit atje nuk kishte ndonjëri që ti agresonte apo ti dhe tu përgjigjeshit me të njëjtën monedhë apo me një mënyrë. Atje gjithë imagjino tani rreth 30-40 vjet ti prisni shkallë dhe asë sallë për sallë pritje nuk kanë organizuar. Rinin në përshkallë. Në shkallë të objektit. Në përshkallë. Çfarë pristin, më fal, se unë nuk e kam qartë, duke mendoj që me Ilbenia rregullohen të gjitha, apo ti duhet të jesh ta marrësh fizikisht atje pasaportën. Për çfarë pristin njerëzit? Njerëzit pristin për të bërë procedurat, për lëndjum të gishtrive, për të vënë në shkrimi dhe për të bërë fotografi. E kuptoj. Të gjitha këto procedura bëhen në ambasadë. Bëhen aty në ambasadë, në objekt të ambasadës. Nuk është mundësi ja fshon dhe i dërgosh me postë. Ata janë njerëz që varen nga ambasada, apo është kompania e pasaportave? Kujtë unë, si, që ishin? Jo, ajo normalisht i ka, ajo është struktura e ambasadës. Struktura e ambasadës, e kuptaj. Po. E kuptaj. Ma e sa kuptoj unë, është struktura e ambasadës. Por janë të pasjellshëm, të pandjeshëm? Absolutisht. Në një moment, kur hyri Vajzajme është adhjeqe. Ajo kap në grau dhe hetun, këshu dhe i thotë ri mirë para aparati fotografi se zdo mere me ty, i thotë se kam, a e pesa njerës kam atje. Dhe i me shoqe që i thotë, po mirë më zonjë, i thotë, e pare punës që edhe kjo njeri si ata është, edhe dyte punës a e shikon, i thotë, i është fëmisht adhjeqe. Dhe një sjellje, nuk e di. Është ndonjëherë përpiqem të mirë kuptoj sepse kanë radhë, janë lodhur e kështu, po pastaj. Po pastaj mendoj këtë tjetrën që ajo ambasada është porta e vetme e shtetit shqiptar. Mirësjellja është më e pakta që i detyrohesh shqiptarëve të shpërndarën nëpër botë që kanë nevoja bazike për shkuar në ambasadë. Marrëdhëniet me botën nuk po i mbajnë ambasadat tona. Maksimumit mbajnë marrëdhëniet me shqiptarët paktën. Nuk di të them. Të mbajnë e halë gjithë jemi shpërndarë këshu në për gjithë që për të... Këtë gjithë që mund të bëjnë ambasadat, është jenë ambasada pritëse e shqiptarëve që ka nikur, se për të mbajtë marrëdhënit me botën, tu i mbajnë kryeministri, ku i ngeli ati Toles, që shë e ambasadori aty të mbajnë marrëdhënit. Po, imagino, zonja Rubin, në një moment caktuar, sepse ne edhim se deri në qa nivelli është popullit cili përkasim, sepse jo përfajtor në nivelli arsimore, kulturore. Sepse këshuna kanë lënë. Imaginoj një moment saktuar, që kam ljuar, vetë nuk kam parë, rastet tila, një person që ka humbur gjithçka, me pasaport, me dokumenta, i pashkolluar, i pakulturuar, nuk ka një telefon nga këta të modeleve të fundit për të bërë aplikacion në Ilbenia, a i shko në ambasadë dhe ata nuk japin asëllaj aksesit. Se i thonjë gjdoj gjithë të bësh, absolutisht. Në Ilbenia, pa i se dikush në që Ilbenia, kujton se është një zonjë në Tiranë. A i se ka i denë se qa është i Ilbenia, i mund të marri për në i bara po supermarket, po jo për sërë shteti. E drejte, kam të qartë. Bërë shumë mirë që e tregove e rastin tëndë, në njërë një thonë, mëse qa i bërëja, mëse priten radhë, mëse priten shkallë. Kjo më bërë. I kisha aty që ishin fix me këtë loj mënyre perceptimit gjera e pohëmë, se një dit jemi në sa të edhim halin, po si të edhim halin këtë halë, këtë halë do të kemi përjet, për aqë ko sa ti kemi administratën e punoj si tamë kështu. Si më duashëm, po nuk e përbalojnë dot
përballjen me hallet tuaja, le të ikin t'ia lënë vendin tjetrit që i kanë nervat më të qeta. Po, është thjesht më zë. Po, është fare thjesht më zë. Në qoftë se të përballoj. Në qoftë se ju, unë apo gjithkush që jeton me punën e tij, me aftësinë e tij për të përgjigjur punës vet, qoftë se si dhe unë e marë shëmullin nga vetja. Si dhe unë e pashi aty nuk keste më hajloj punë e ferma që ndërtova aty, atër e prano dështimin. Gjim njërë tjetër për tjetuar. Êshtë të pranësh realitetin nuk është turë. Êshtë jesh realist. Qishtë ajo zhurma që më vindë erë pasere aty aferteje? Qa ka aty afer? U qetësua, në të një sepse janë është kodrek edhe ullim për të ndrën. Po qaj, qaj është, po bëjnë në impunim? Këtu komplet lagje, ku jetoj unë është në riparim komplet objektet. Me palate, me shkolla, me kopshe, me... Ti e me qira, diku? Me qira, po. Më paguan qira, nuk është asistencë e shtetit francesë? Gati tre muaj më parë kam filluar që e paguaj 100% Tiran vetë, sepse deri para 3-4 muajsh nuk isha në atë nivel, sepse ime shoqja nuk punonte në atë periudhë. Dhe për të arsye, e vetë një rroga ime nuk i mbulonte shpenzimet dhe një jetë normale, si pas standardit të këtyre që ne të kishë mundësin të paguar në Tiran apo detyrimet 100%, dhe na mbulon të 25, 50%, 60% i paguar të asistenta sociale. Është qira e lartë? Po, për standart në rrogave këtu, së është e lartë. Unë kam një banes rrëth apartament rrëth 8 metra katror, me 3 dhoma gjumi, salon, kushin, banjë, dushë, edhe një depo për objekte ndryshme për vendosun të paguaj vetë në qira rrëth 450 euro. E përbaloni, do më thënë të keni të dhe. Nërsa... Si azilant ekonomike, marrë dokumentat e azilit në Francë? Këtu pa patur dokumenta, dokumentat janë aja, pasta ja vinë tjera. Do më thënë, i ke marrë dokumentat, i azilant? Jo, i ka marrë, një kanë dhenë faktisht, sepse fatin që në atë periud si imbarova procedurat e azilit, rrëth 9 muaj më vonë, 9 muaj kam jetuar në të zezë, duke punuar e jetuar vetë në mundësit e mija. Pasaj prefektura e kësaj zonë e këtu, ndërë ligjin që qa janë emigrantë, që e punën dhe jetojnë në zezë, të japim një mundësi dhe kushti ishte që për 6 muaj duhet gjeni një kontratë punë. A, sa mirë. Unë realizova këtë në punën e parë, më quen me detyrim rrëth 8 muaj në kurs gjuhe, që e paguanin ata. Dhe u diplomova me nivelin A2 të gjuhës franceze. Bravo. Dhe... Fëmijët janë në shkollë? Fëmijët janë në shkollë. Djali është në kolegjë, nësa vajza është në shkollë që këmë ullët vitën e parë, klasë parë me. Do me thënë, dita i ka në punë, fëmijët në shkollë, po vjena jo pas ditja që juve u mërë mali për Shqipërinë. Po edhe duke punuar aty se jam shumë punon me një kolegë aty në punë që të kujton një kolegë kje patë apo një mikë të vjetë kje patër aty. Edhe të kthehet, vetvetiu të kthehet shiriti i kujtimeve të shkuara dhe edhe mënyrës nësi i bëni punë dhe atje, apo atmosfera i kryoj ku punonim në Shqipëri, apo ku dojtë kemi qënë. Kështu që kujtimet janë si hija, që nuk i ndajë njeri. Janë si hija, pra që kosa ka dilë, nuk i ndajët në shdo moment që i lëvisa, apo jetëm. Jetofshim e bëfshim kujtime? Ashtu qoftë, Rudin, kujtimet bukura, sepse varet se shloj kujtime është lëm njëzim rapa, sepse i madhi Dritër Agolli ka thënë një fjallë madhe në një nga intervista të atit fundit, ka thënë që njeri u është si që falë në mrapa njeri u.
Tha, po ja, bre, tha, elefanti lë dhe më, tha, lë fildishin. Tigri, tha, lë korën, ja përdorin për shku për objektës bukurimi, nësa njëri u dhe vetë me një që lë emrin e mirë. Ali Mersini, faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Rudini, faleminderit juve dhe vërtet ishte privilegj dhe kënaqësi e madhe për mua. Faleminderit. Isha në lidhje me Francën me zotin Ali Mersini në një intervistë të bukur. Të gjithë mund ta keni këtë mundësi nëse më shkruani, siç Aliu më shkroi. Më shkroi dhe është sot duke dhënë këtë intervistë. Mjafton të subscribe Dritare Televizion. Duhet patjetër të nënshkruesh, të bësh pjesë dritares apo Rudina Xhunga dhe pastaj të nënshkruesh dhe të na kërkosh të flasësh apo të shkruash, të komentosh, të propozosh, të kritikosh, të ndihmosh në PayPal, çfarë të duash. Ne jemi të hapur për të bashkëpunuar. Ne jemi dritare jote. Ne jemi zëri yt kudo që ti je. Sa më shumë të jemi, aq më e madhe është jehona e një zëri të mirë. Faleminderit.